Prej disa ditësh kultivuesit e luleshtrydheve në kafaraj të fierit nuk po mund të vadisin tokat e tyre pasi kanali ujitës vjos levan fier nuk po furnizohet me ujë. Sipas fermerëve, një situatë e tillë ka vënë në vështirësi në kulmin e sezonit të vjeljes së luleshtrydheve. Ata pohojnë se në varibob po kryen disa punime që kanë sjell uljen e nivelit të ujit në këtë kanal vaditës. Ky kanal është shpresa shi edhe ne me këtë kanal ushqehemi. Këtu është e gjithë vendi i luleshtrydheve, gjithë zona e luleshtrydheve. Kanali ska siç e shihni kemi një javë pa vaditur. Ajo është një bim që do ujin kurdo, do ujin kohë gjithkohë. Jemi ankuar disa herë dhe thotë që kanali ka plot ujë. Ndërkohë ne kemi një javë që është kjo është era, më fjalë pothuajse hera e parë që në këtë rast ka ndodhur dhe herë të tjera, por dava ditësh një ditë dy, kështu tani ka një javë. Mulon të tërë zonën deri në Levan. I presin ujë sipas qefit dhe çojnë ujë sipas qefit. Kanali i vjos Levan Fier me një gjatësi prej 31 kilometrash shërben për vaditjen e tokave bujqësore të fermerëve në zonave Cakran, Frakull, Levan, Pojan dhe Seman. Ndërkohë, në disa pjesë të këtij ka edhe nevojë urgjente për pastrim.